Pas 30 vitesh kërkime mbi sjelljen mashkullore, kam zbuluar një sinjal kaq të fuqishëm, kaq të qartë, që tregon tërheqje të vërtetë seksuale dhe 95% e grave e shpërfillin plotësisht. Dhe jo, nuk është ajo që mendon. Nuk është as shikimi, as komplimentet, as prekjet. Është diçka shumë më e hollë dhe njëkohësisht mijëra herë më e besueshme. Do të shpjegoj saktësisht se cilat janë 7 sinjalet e pagabueshme që tregojnë se një burr tërhiqet seksualisht nga ti. Por edhe më e rëndësishme, do të tregoj pse gratë e mençura si ti shpesh nuk i njohin këto sinjale. Në fund të këtij videoje do ta dish sinjalin sekret që përmenda atë që kur nuk mashtron dhe që do të jap një fuqi të jashtëzakonshme mbi jetën tënde dashurore. Por përpara se të fillojmë, më duhet diçka nga ti. Nëse ky përmbajtje që tani ndikon tek ti, nëse ndjen se është ndryshe, atëherë jepi menjëherë një pëlqim këtij videoje. Dhe nëse je nga ato gra që janë të bindura se meritojnë një lidhje në të cilën janë me të vërtetë të dëshiruara dhe të respektuara, atëherë abonoju në kanalin tim dhe aktivizoje zile. Sepse ajo që do të diskutojmë sot nuk e gjen as në revistat për gra e as në kurset e flirtimit. Vjen drejt për drejt nga praktika ime nga 30 vjet pune me raste të vërteta dhe nga deshifrimi i psikës mashkullore. Dhe edhe diçka tjetër, ndajeni këtë video me shoqen tënde që gjithmonë është e hutuar nga sinjalet e burrave. Bëje tani, përpara se ta harrosh, ajo do të jetë mirënjohëse dhe ti do të jesh ajo shoqe që i ka hapur syt për gjithmonë. Pra, të kalojmë në temë. Nuk ke kohë për ta humbur me burra që nuk të vlerësojnë, apo jo. Përpara se të zbuloj 7 sinjalet, duhet të kuptosh diçka themelore për trurin mashkullor, diçka që shumica e grave nuk e din fare. Burrat nuk e përpunojnë tërheqjen seksuale ashtu siç i përpunojmë ne emocionet tona. Ndërsa një grua shpreh shpesh tërheqjen e saj rrjedhshëm dhe natyrshëm, sistemi i burrit funksionon më primitive, më instinktiv, por paradoksalisht edhe më i ndershëm. Kur një burr ndjen tërheqje të vërtetë seksuale, kontrollin e merr jashtëquajturi tru reptilian, pjesa më e vjetër e trurit ton. Dhe pikërisht aty ndodh magjia. Sepse ky tru nuk di të gënjej, nuk di të mashtroj, thjesht reagon. Dhe këto reagime, e dashur, do t'i mësosh t'i lexosh që nga sot si një detektive e dëshirës. Sinjali i parë, dhe ndoshta më i forti, unë e quaj ngadalësimi i pavullnetshëm. A e ke vënë re ndonjëherë që një burr lëviz pa pritur më ngadalë, kur ndjen vërtet tërheqje për ty? Nuk e kam fjalën se ai ecën ose flet qëllimisht ngadalë. Është shumë më e hollë. Kur një burr përjeton tërheqje të vërtetë, sistemi i tij nervor përjeton atë që neuroshkenca e quan reagim i fortë orientues. Truri i tij përpunon një sasi të madhe informacioni për ty, aromën tënde, zërin, lëvizjet, energjinë derisa mbi ngarkohet. Reagimi natyral i trupit është të ngadalësohet që të përpunojë të gjitha këto përshtypje shqisore. Vëreje. Kur është me ty, i duhet më shumë kohë për gjërat e thjeshta, vonon përgjigjet, lëvizjet e tij duken më të kujdesshme, më të menduara. Kjo nuk është shpërqendrim, kjo është tërheqje e pastër që rrjedh nëpër damaret e tij. E kam parë këtë mijëra herë në praktikën time. Burra që në punë marrin vendime të menjëhershme, pa pritur heshtin përballë gruas që i tërheq. Jo sepse janë bërë budallënj, por sepse truri i tyre është plotësisht i magjepsur nga prania jote. Dhe këtu qëndron keqkuptimi. Shumë gra e interpretojnë këtë ngadalësim si mosinteresim. Po hesht me siguri nuk i interesoj. Ose, po heziton me përgjigjen me siguri, po mendon për diçka tjetër. Gabim. Kur një burr të dëshiron vërtet, truri i tij hyn në një gjendje meditimi me ty. Ai është aq i pranishëm, aq i përqendruar tek ti, sa bota rreth ti zhduket. Kjo na çon tek sinjali i dytë, i cili lidhet ngushtë me të parin, kontakti i zgjatur i pavullnetshëm me sy. Kujdes, nuk e kam fjalën për atë shikimin klishe të filmave. Kam fjalën për diçka shumë më të thellë dhe më të vërtetë. Kur një burr ndjen tërheqje seksuale të vërtetë, nuk mund ta shmangë mbajtjen e syve mbi ty më gjatë se sa do të ishte zakonisht e pranueshme shoqërisht. Dhe çelësi është,
ai as që e kupton se po e bën këtë. Nuk është strategji, as teknik, është biologji. Dopamina dhe noradrenalina shpërthejnë në trurin e tij, ndërsa të shikon duke krijuar atë që quhet gjendje rrjedhjeje vizuale. Sytë e tij ngjiten për ty, dhe kur më në fund kupton se të ka parë gjatë gjithë kohës çfarë ndodh, ai skuqet lehtë, hedh shikimin për një moment anash, por menjëherë kthehet përsëri tek ti. Është sikur ti të ishe një magnet për sytë e tij. Ai nuk ka çfarë të bëjë ndryshe. Dhe kjo, e dashur, është një nga shenjat më të forta të tërheqjes seksuale. Sepse sytë nuk janë vetëm, siç thuhet shpesh, dritaret e shpirtit, janë edhe dritaret e dëshirës. Por ka diçka edhe më të hollë në këtë shikim që shumica e grave nuk e kuptojnë. Ai nuk të shikon thjesht, sytë e tij kanë një thellësi që unë e quaj thellësi fokale. Kjo do të thotë se nuk të sheh sipërfaqësisht, nuk sheh vetëm grimin ose flokët, ai të sheh ty. Ai përpiqet të lexojë shpirtin tënd përmes syve dhe kjo krijon një intensitet që, të themi të drejtën, ndonjëherë mund të jetë dërmues. Shumë gra më kanë thënë, Walter, më shikon aq intensivisht sa më vë në siklet. Perfekt. Kjo ndjesi është sistemi yt nervor që njeh faktin se je thellësisht e dëshiruar. Nuk është parehati, është njohja e fuqisë tënde. Është feminiteti yt që reagon ndaj maskulinitetit të tij. Sinjali i tretë është absolutisht magjepsës, sinkronizimi i pavetëdijshëm i frymëmarrjes. Tingëllon teknik, por është e lehtë ta vëresh nëse di ku të shikosh. Kur një burr tërhiqet seksualisht nga ti, trupi i tij fillon automatikisht ta përshtat frymëmarrjen me ritmin tënd. Ai nuk vendos me vetdije, do të marrë frymë si ajo. Është sistemi i tij nervor autonom që reagon ndaj pranisë tënde në mënyrën më intime të mundshme. Mendo pak, frymëmarrja është funksioni më themelor i jetës. Kur dikush sinkronizon frymëmarrjen me ty në mënyrë të pavetëdijshme, po thotë, dua të jem i lidhur me ty në nivelin më të thellë. Trupi i tij kërkon bashkim me ty, madje përpara se vetdia e tij ta kuptojë. Kjo shfaqet sidomos kur jeni ulur pranë njëri tjetrit. Vëre kraharorin e tij, ritmin e frymëmarrjes. Nëse ai në mënyrë të pavetëdijshme pasqyron frymën tënde urime, ke një burr që është tërësisht i magjepsur nga energjia jote. Dhe këtu vjen diçka e mrekullueshme. Ky sinkronizim i frymëmarrjes është themeli i intimitetit seksual. Kur dy njerëz marrin frymë në të njëjtin ritëm, sistemet e tyre nervore hyjnë në një gjendje që ne e quajmë koherencë e zemrës. Kjo do të thotë se zemrat e tyre fillojnë të rrahin në harmoni. Natyra kështu përgatit terrenin për lidhjen më të thellë që dy njerëz mund të përjetojnë. Ndoshta e ke vënë re ndonjëherë se pasi ke kaluar kohë me dikë që të tërheq fort, ndihesh sikur në një gjendje të ndryshuar vetdije, sikur të dy të ishit në një flusk. Pikërisht kjo ndodh kur ekziston sinkronizim i vërtet i frymëmarrjes. Është si një drogë e trupit që lëshohet kur trupi ka gjetur partneren e mundshme. Sinjalin e katërt unë e quaj pasqyrimi i menjëhershëm emocional. Ky është një nga shenjat e mia të preferuara, sepse është kaq i lehtë për t'u vërejtur dhe praktikisht i pamundur për t'u falsifikuar. Kur një burr ndjen tërheqje të vërtet, ai automatikisht pasqyron emocionet e tua. Kur ti qesh, ai qesh dhe me të njëjtën intensitet. Kur ti bëhesh serioze, ai përshtat menjëherë energjinë e tij. Kur ti je e gjallë, edhe ai është. Nëse ti ul zërin, edhe ai e ul. Nuk është imitim i vetëdijshëm, por ajo që psikologët e quajnë efekti i infektimit emocional. Kjo ndodh kur truri i një personi është tërësisht i akorduar me trurin e një tjetri. Është sikur të dy të dridheshit në të njëjtën frekuencë emocionale. E kam vëzhguar këtë pa numër herë dhe është magjepsëse. Çiftet që kanë vite bashkë e zhvillojnë këtë pasqyrim natyrshëm. Por kur ndodh që në fazat e para të njohjes, është shenjë e qartë e një lidhjeje të thellë dhe të vërtetë. Dhe këtu qëndron ndryshimi vendimtar. Kur një burr nuk tërhiqet vërtet, ai mund të jetë i sjellshëm, miqësor, madje edhe të flirtojë, por nuk do të sinkronizohet emocionalisht me ty. Ai e ruan gjendjen e tij, pavarësisht nga e jotja. Ndërsa me tërheqje të vërtet, është sikur të dy të ishit instrumente që luajnë të njëjtën melodi.
Kjo na çon tek një pikë e rëndësishme. Ti ke më shumë ndikim se sa mendon mbi gjendjen emocionale të një burri kur ai tërhiqet nga ti. Nëse ti e drejton me vetdije energjinë tënde, nëse e menaxhon emocionin tënd, ai automatikisht do të ndjekë. Ti je dirigjentja e orkestrës emocionale, sapo të ekzistojë tërheqja e vërtetë. Përpara se të kalojmë tek 3 sinjalet e fundit, dua që të ndalesh për një moment dhe të reflektosh mbi këto 4 të parat. A e ke përjetuar ndonjë prej tyre së fundmi me dikë? A ka ndonjë burr në jetën tënde që reagon kështu ndaj teje? Shkruaje në komente, më pëlqen të lexoj përvojat tuaja. Çdo histori më ndihmon të kuptoj edhe më mirë këto modele magjepsëse të sjelljes njerëzore. Dhe nëse ndjen se ky përmbajtje të hap syt, se të sjell qartësi mbi situata që i ke përjetuar vetë, ndajeni me atë shoqe që analizon çdo mesazh në WhatsApp, çdo gjest, çdo fjalë. Ajo duhet ta dëgjoj këtë. Sinjali i 5 është diçka që shpesh i huton gratë plotësisht, dhe unë e quaj ngartësia selektive. Është jashtëzakonisht simpatike, nëse di çfarë do të thotë, por shumë e interpretojnë gabim. A e ke vënë re se burrat që zakonisht sillen me siguri, koordinim dhe vetbesim, papritur bëhen të hutuar kur janë me ty? Ata pengohen, u bie diçka nga dora, bëjnë gabime të vogla që zakonisht nuk do t'u ndodhnin. Kjo nuk është rastësi, e dashur. Kjo është tërheqje seksuale në formën e saj më të pastër. Kur një burr tërhiqet fuqishëm, sistemi i tij nervor mbingarkohet. Adrenalina dhe dopamina përplasen në trupin e tij dhe kjo ndikon në koordinimin e lëvizjeve të imta. Është sikur truri i tij të jetë aq i zënë duke përpunuar tërheqjen ndaj teje, sa nuk i mbetet më kapacitet për të kontrolluar në mënyrë të përsosur lëvizjet e tij. Kam parë menaxher të suksesshëm që derdhin kafen sapo ulen pranë gruas që i magjeps. Kam parë sportistë profesionistë që pengohen duke ecur pranë dashurisë së tyre. Burra që zakonisht flasin rrjedhshëm, papritur fillojnë të belbëzojnë kur përballen me gruan e ëndrave të tyre. Dhe çfarë bëjnë gratë? Shqetësohen. Ah, sa i ngathet është. Duket nervoz. Ndoshta nuk ndihet mirë me mua. Gabim mbretëresh. Nëse një burr bëhet i ngathet vetëm pranë teje, por këtë sjellje nuk e shfaq askund tjetër, atëherë kjo ndodh sepse prania jote e prek në një nivel të thellë neurologjik. Është maskuliniteti i tij që përplaset me feminitetin tënd, një qark i shijshëm i shkurtër. Vetë natyra sinjalizon, kjo grua është e rëndësishme. Truri i tij përgjigjet, e kuptova, gjithë vëmendjen tek ajo. Dhe pikërisht kjo angazhon aq shumë burime, sa mbetet më pak për motorikën. U them gjithmonë klientëve të mia, nëse një burr është ngathet vetëm pranë teje urime, ke një fuqi të pabesueshme mbi sistemin e tij nervor. Përdore me mençuri. Sinjali i 6 është një nga më domethënësit, unë e quaj mbrojtjen instinktive. Ky është një shenjë kaq e lashtë, kaq thellë e ngulitur tek ne, sa vjen drejt për drejt nga truri reptilian nga koha kur jetonim në shpella dhe mbijetesa varej nga mbrojtja e partnerit. Kur një burr ndjen tërheqje seksuale të vërtetë, ai automatikisht aktivizon atë që psikologët evolucionar e quajnë sjellja e mbrojtjes së partneres. Kjo shfaqet në shumë gjeste të vogla që gratë mezi i vënë re. Kur ecni, ai instinktivisht pozicionohet nga ana e rrugës. Në përshkallë, ai ngjitet pa vetdije pas teje për të kapur nëse rrëzohesh. Në një turm, ai krijon pa e kuptuar një flusk mbrojtjeje rreth teje sikur të ishte truproja jote e padukshme. Dhe gjëja më e habitshme, ai as nuk e di që po e bën. Nuk ka lexuar ndonjë manual mbi kalorsinë, është programi i tij gjenetik, miliona vite evolucion që i përshpërit. Mbroje këtë grua, ajo është e vlefshme. Kam parë burra që zakonisht nuk hapin kur derën për askënd dhe papritur sillen si gentleman perfekt kur janë me gruan që i tërheq. Burra që zakonisht duken të shpërqendruar, papritur bëhen vigjilent dhe të vëmendshëm sapo janë me ty. Ata kujdesen që ti të ndihesh rehat, e sigurt, e mbrojtur. Dhe kjo mbrojtje shtrihet edhe në nivel emocional. Nëse dikush të thot diçka fyese edhe me shaka, ai menjëherë të mbron.
Sapo ndjen që diçka të shqetëson, instinkti i tij i mbrojtjes aktivizohet. Ky sinjal është veçanërisht i fortë, sepse prek diçka shumë të thellë në psikën mashkullore. Në thelb, burrat mbartin nevojën biologjike për të qenë furnizues dhe mbrojtës. Kur kjo nevojë ndizet posaçërisht për ty, është sepse truri i tij primitiv të sheh si partnere me vlerë. Dhe tani arrim tek sinjali i 7. Më i holli nga të gjithë, por edhe më i sigurt. Unë e quaj ndryshimin në modelin e komunikimit digjital. Në botën e WhatsApp, Instagram e të ngjashmeve, burrat kanë zhvilluar zakone shumë specifike, mënyrën tipike të shkrimit, kohët e përgjigjes, stilin e zakonshëm. Por sapo hyn në lojë tërheqja e vërtetë, këto modele ndryshojnë rrënjësisht. Një burr që zakonisht përgjigjet shkurt, pa pritur të shkruan paragraf të tërë. Një që normalisht vonon orë të tëra për t'u përgjigjur, të kthen përgjigje për disa minuta. Një burr që kur nuk përdor emoji, pa pritur i zbulon ato kur flet me ty. Dhe sinjali më i qartë nga të gjithë, ai pa vetdije e merr stilin tënd të komunikimit. Nëse ti shkruan në mënyrë të rregullt me shkronja të mëdha e të vogla, edhe ai nis të shkruajë njësoj. Nëse përdor shumë emoji, edhe ai fillon t'i përdor. Nëse ti dërgon mesazhe të gjata, edhe ai përgjigjet me mesazhe të gjata. Ky pasqyrim digjital është një shenjë e pagabueshme që truri i tij është tërësisht i akorduar me ty. Nuk është një vendim i vetëdijshëm, por në vetdia e tij që dëshiron të krijojë lidhje. Dhe forma më e thjeshtë e lidhjes lind përmes ngjashmërisë. Kam përjetuar burra që për vite me radhë kanë shkruar mesazhe në të njëjtën mënyrë dhe pa pritur e ndryshojnë krejt stilin sapo takojnë një grua që me të vërtetë i ma gjeps. Është sikur të donin të flisnin gjuhën tënde jo vetëm gjuhësisht, por edhe emocionalisht. Dhe edhe diçka, edhe sjellja e tij online përshtatet. Nëse ti poston në mëngjes në Instagram, ai pa pritur bëhet më aktiv në mëngjes. Nëse zakonisht përgjigjesh në mbrëmje, ai e zhvendos ritmin e tij që t'i përputhet tëndit. Kjo nuk është rastësi, e dashur. Është sistemi i tij nervor që përpiqet të sinkronizohet me ty në të gjitha nivelet madje edhe digjitalisht. Tani që i kemi zbuluar 7 sinjalet, duhet të them diçka të rëndësishme. Ti njohësh ato është vetëm gjysma e së vërtetës. Gjysma tjetër, më vendimtare, është të kuptosh pse kaq shumë gra të mençura i shpërfillin. Dhe kjo mund të jetë e pakëndshme. Arsyeja kryesore nuk është mungesa e intuitës ose inteligjencës, por kushtëzimi që marrim që të vegjël. Na është mësuar të presim miratim të jashtëm, në vend që t'i besojmë perceptimit ton. Që nga fëmijëria kemi dëgjuar, burrat e tregojnë interesin me lule, gjeste të mëdha, deklarata dramatike dashurie. Dhe kur nuk i shohim këto shenja si në filma, supozojmë, nuk ka interes. Por e vërteta është, tërheqja e vërtet seksuale është shumë më e hollë, më primitive, më e ndershme. Burrat që të dëshirojnë vërtet nuk kanë nevojë për skenë. Trupi i tyre, sistemi i tyre nervor, mënyra si janë pranë teje, prej kohësh e ulërin të vërtetën. Ne thjesht kemi harruar t'i dëgjojmë këto britma të heshtura. Dhe kjo më çon te diçka themelore që dua ta kuptosh. Tërheqja jote nuk varet nga mosha, as nga pesha, as nga rrudhat apo thinjat. Ajo varet vetëm nga aftësia jote për ta njohur dhe pranuar dëshirën kur të del përpara. Kam parë gra 55 vjeçe që duken absolutisht magnetike, sepse kanë mësuar t'i lexojnë siç duhet sinjalet e tërheqjes. Dhe kam parë gra 25 vjeçe plotësisht të hutura, sepse presin që dëshira të duket si në një roman dashurie. Seksualiteti femëror në pjekuri është si një verë e mirë më kompleks, më i thellë, më i plotë. Edhe burrat e ndjejnë këtë, edhe kur nuk din ta thonë me fjalë. Një burr mjaftueshëm i pjekur për të vlerësuar thellësinë, përvojën dhe sigurinë e brendshme, e shfaq tërheqjen e tij në mënyra shumë më të rafinuara se një iri që sapo po zbulon seksualitetin e vet. Por këtu shumë gra të pjekura bien në kurth. Besojnë se me moshën shenjat e tërheqjes bëhen më të dobëta, më të rralla, më pak të dukshme. Një gabim i plotë. Tërheqja seksuale nuk ka datë skadimi.
Ajo që ndryshon nuk është shpeshtësia, por cilësia. Një burr i pjekur, i tërhequr nga një grua e pjekur, i shfaq të gjitha këto 7 sinjale me një intensitet që mund të jetë dërmues sepse ai e di saktësisht çfarë do dhe çfarë vlerëson. Kur pastaj ndeshet me një grua që i aktivizon këto qarqe të thella brenda tij, vëmendja e tij drejtohet tek ajo si lazer. Tani dua të flas për diçka për të cilën rrallë ndonjë terapiste flet hapur, dallimin mes tërheqjes së vërtet seksuale dhe interesit romantik sipërfaqësor, sepse nuk janë e njëjta gjë dhe ti ngatërroni të dyja shpesh çon në marrëdhënie të pakënaqshme. Tërheqja e vërtet seksuale ndes të gjitha sinjalet e pavetëdijshme për të cilat folëm. Ajo është viscerale, primitive e sinqertë. Nuk mund të falsifikohet, sepse nuk lind në mendjen e vetëdijshme, por në trurin reptilian. Kur një burr me të vërtetë tërhiqet nga ti, trupi i tij nuk mund të gënjejë. Ndërsa interesi romantik mund të ketë shumë shkaqe, sepse je e qëndrueshme, e suksesshme, sepse i përputhesh idesë së tij për një partnere të përshtatshme, ose sepse prindërit e tij do të pëlqenin. Por nëse pas këtij interesi romantik nuk fshihet një tërheqje e vërtet seksuale, marrëdhënia është e dënuar që në fillim. Dhe këtë gratë duhet ta kuptojnë me urgjencë, është më mirë të jesh e dëshiruar sesa praktike. Është më mirë që një burr t'i tregoj me ty këto 7 sinjale të pavullnetshme, sesa të mendoj thjesht se je një gruaja e mirë apo partnere e përshtatshme. Sepse dëshira është ajo që e mban pasionin gjallë në afat të gjallë. Dëshira bën që ai edhe pas vitesh të shikojë sikur të ishe gruaja më magjepse se në boll. Dëshira është arsyeja pse intimiteti mbetet i gjallë për dekada. Pa dëshirë të vërtet, marrëdhëniet shndërrohen në partneritete të rehatshme, por pa ato shkëndija që e bëjnë të vlefshëm të zgjohesh çdo mëngjes pranë asaj personi. Dhe ti, mbretëresha ime, e meriton të dëshirohesh me pikërisht atë intensitet primitiv, të sinqert, të thellë. Tani pyetja vendimtare, si mund t'i nxisësh këto sinjale me vetëdijet e një burr? Si të bëhesh ajo grua që shkakton këto reagime të pavullnetshme në sistemin nervor të një burri? Përgjigjja do të befasoj, nuk ka të bëjë me truke joshjeje, as me veshje provokuese, as me lojra. Ka të bëjë me diçka shumë më të thellë, praninë tënde. Burrat tërhiqen në mënyrë magnetike nga gratë që janë plotësisht me veten. Kur një grua e njeh trupin e saj, ndihet mirë në lëkurën e saj, lëviz me atë siguri që vjen nga vetënjohja e thellë, ajo rrezaton një frekuencë energjetike që truri mashkullor nuk mund ta injorojë. Kjo nuk është asgjë mistike, as ezoterike, është neurobiologji. Kur je e pranishme në vetvete, sistemi yt nervor është i rregulluar, energjia jote e qëndruar dhe kjo stabilitet energjetik vepron si magnet për burrat që kërkojnë thellësi e jo sipërfaqësi. Mbaje mend, ndoshta ke qenë pranë një gruaje që, pavarësisht pamjes së jashtme, kishte diçka që të detyronte t'i kushtoje vëmendje. Diçka në mënyrën si fliste, si lëvizte, si ishte në hapësirë që dukej magnetike. Pikërisht për këtë po flas. Dhe kjo prani mund të kultivohet. Nuk është e lindur apo punë fati. Ajo mund të zhvillohet dhe të forcohet me vetëdije. Hapi i parë është ajo që unë e quaj intimitet me veten. Do të thotë të njohësh trupin tënd jo vetëm vizualisht, por shisorisht. Të dish çfarë të sjell kënaqësi, çfarë të relakson, çfarë të gjallëron, çfarë të jep energji. Do të thotë të ndërtosh një marrëdhënie intime e të dashur me veten përpara se ta kërkosh këtë intimitet me dikë tjetër. Kur një grua e zhvillon këtë intimitet me veten, kur ajo e njeh hartën e saj të kënaqësisë dhe është e lidhur me sensualitetin e saj, atëherë ajo shpërndan fjalë për fjalë feromone të tjera. Era e saj ndryshon, lëkura e saj ka një tekstur tjetër, zëri i saj merr një tingull tjetër dhe e gjithë kjo aktivizon ato qarqe primitive në trurin mashkullor në një mënyrë që nuk mund të simulohet. Hapi i dytë është ajo që unë e quaj prania e vetëdijshme trupore. Do të thotë të jesh në çdo moment plotësisht në trupin tënd, si e ulur tani në karrige, si ndihet pëllura e rrobës mbi lëkurën tënde. Si hyn dhe del ajri në mushkëritë e tua, si rre zemra jote në gjoksin tënd,
Kur një grua është kaq e pranishme në trupin e saj, ajo lëviz ndryshe, ecën ndryshe, flet ndryshe dhe kjo ndryshueshmëri është magnetike për burrat, sepse krijon një kontrast të madh me shumicën e grave që janë të shkëputura nga trupi i tyre dhe jetojnë pothuajse vetëm në kokë. Hapi i tretë, ndoshta më i rëndësishmi, është zhvillimi i pavarësisë emocionale. Kjo do të thotë që mirëqenia jote emocionale nuk varet nga miratimi apo sjellja e asnjë burri. Ti je e plot brenda vetes dhe çdo burr në jetën tënde është një shtesë e bukur, por jo një mbështetje që të nevojitet për t'u ndier me vlerë. Dhe këtu lind një paradoks magjepsës, sa më pak që ti ke nevojë sinjalet e tërheqjes mashkullore, aq më shumë ato do të shfaqen. Sepse burrat tërhiqen nga gratë që nuk i kanë dëshpërimisht nevojë. Ky është ligji më i thjeshtë i tërheqjes. Ajo që ndjek, të ikën, ajo që lëshon, vjen tek ti. Por kujdes, të lëshosh nuk do të thotë të dukesh e ftohtë, e largët apo e painteresuar. Do të thotë të qëndrosh aq e sigurt në vlerën tënde, aq rehat me veten, sa të jesh plotësisht e pranishme dhe e hapur për lidhje pa frikë nga rezultati. Ky është ndryshimi mes një gruaje që pret që një burr ta plotësojë dhe një gruaje që tashmë është e plotë dhe e gatshme ta ndajë këtë plotësi me dikë të veçantë. E para duket e varur, e dyta është magnetike. Pikërisht këtë e shoh gjithmonë në praktikën time. Gratë që i njohin më mirë sinjalet e tërheqjes mashkullore janë ato që u nevojiten më pak. Është sikur etja e dëshpëruar për miratim krijon një zhurmë në sistemin e perceptimit që e pengon shikimin e qartë. Një grua që me çdo kusht do të di nëse një burr e gjen tërheqëse, vetëm sa gjeneron frikë dhe frika e mjegullon perceptimin. Ajo nuk mund t'i lexojë qartë sinjalet, sepse është shumë në kokë, shumë e tensionuar, shumë e fiksuar tek rezultati. Një grua që është e sigurt në veten e saj nuk ka nevojë për këtë miratim. Ajo mund ta vëzhgojë sjelljen e një burri objektivisht, pa e shtrembëruar perceptimin për shkak të pasigurive të veta. Ajo i sheh ngadalësimin e pavetëdijshëm, kontaktin e zgjatur me syt, sinkronizimin e frymëmarrjes, sepse perceptimi i saj nuk mbulohet nga zërat e brendshëm. Është si dallimi mes leximit të një libri ndërsa dikush të bërtet në vesh dhe leximit të njëjtit libër në qetësi të plotë. Informacioni është aty, por aftësia jote për ta përfituar varet vetëm nga gjendja jote e brendshme. Dhe tani diçka që është veçanërisht e rëndësishme për gratë në të 40-tat, 50-tat dhe 60-tat. E kam vëzhguar këtë fenomen pa numër herë, tërheqjen mashkullore ndaj grave të pjekura. Shoqëria pothuajse nuk flet për këtë, por është reale. Burrat e pjekur, veçanërisht ata me përvoja të mëdha jete, zhvillojnë një vlerësim të thellë për atë që unë e quaj sofistikim emocional femëror. Kjo nuk është diçka që gratë e reja nuk e kanë domosdoshmërisht, por diçka që lind vetëm nga përvoja. Një grua që ka jetuar, dashur, vuajtur, shëruar, mësuar dhe është rritur, rrezaton një energji krejt tjetër. Një energji që thotë, unë e di kush jam, e di sa vlej, dhe e di çfarë dua. Kjo energji është për burrat që din të njohin cilësinë, plotësisht e papërballueshme. Të tillë burra nuk kërkojnë më sipërfaqësoren, risin që gratë e reja mund t'u ofrojnë. Ata kërkojnë thellësi, substancë, dikë me të cilin mund të zhvillojnë biseda që ju ushqejnë intelektualisht dhe emocionalisht. Dhe kur burrat takojnë një grua të tillë, sinjalet e tërheqjes shpesh janë jashtëzakonisht të forta. Kam parë burra të suksesshëm rreth të 50-tave që ishin krejtësisht të hipnotizuar nga gra bashkëmoshatare që kishin zhvilluar këtë sofistikim emocional. Kam parë të shfaqen menjëherë të gjitha sinjalet për të cilat kemi folur, por me një intensitet dhe thellësi që rrallë i shoh të çiftet e rinj. Sepse këtu qëndron e vërteta që shoqëria nuk do që ta dish, për një burr të pjekur që vlerëson thellësinë. Një grua 45 vjeçe që e njeh fuqinë e saj është pafundësisht më tërheqëse se sa një 25 vjeçare që ende është duke zbuluar kush është. Dhe kjo nuk është një ngushëllim, jo, nuk jam më e re, por të paktën kam përvojë. Jo. Kjo është njohja se ti ke arritur një fazë të jetës ku tërheqja jote seksuale është në pikën më të lartë,
më të sofistikuar dhe më interesante. Problemi: shumë gra kanë brendësuar mesazhet shoqërore që u thonë se koha e të qenit e dëshiruar ka mbaruar. Ato besojnë gënjeshtërën se seksualiteti u përket vetëm të rinjve dhe kështu e sabotojnë pa vetdije magnetizmin e tyre. Veshin rroba më konservatore nga çdo të donin vërtet. Jo sepse e preferojnë këtë stil, por sepse mendojnë se nuk kanë më të drejtë të jenë sensuale. Ndryshojnë mënyrën e të folurit, të ecurit, të paraqitjes në botë vetëm për t'ju përshtatur një imazhi që nuk është i tyre. Dhe kjo, e dashur, është një tragjedi, sepse pikërisht tani ti mund të jesh më magnetike se kur më parë. Sensualiteti i pjekur është si një instrument që është akorduar për vite me radhë. Ai prodhon tinguj më të pasur, më kompleks, më emocional se sa një i ri, por vetëm nëse muzikantja vërtet e luan. Dhe kjo mjeshtëri lind kur ti pranon kush je sot, jo kur vajton për të kaluarën. Trupi yt i tanishëm, me gjithë historitë, përvojat dhe mençurinë e tij, është më interesant, më magjepsës, më tërheqës se sa trupi yt para 20 vjetësh. Atëherë ai ishte një premtim. Sot është një përmbushje. Dhe tani për një model që e kam vëzhguar posaçërisht në marrëdhëniet mes të rriturve dhe që shumë gra e interpretojnë gabim, kurthimi intensiv intelektual. Kur një burr i pjekur tërhiqet nga një grua e pjekur, ai shpesh kërkon së pari lidhjen mendore dhe emocionale përpara se të shfaqë hapur tërheqjen fizike. Jo sepse nuk e ndjen këtë tërheqje fizike, ai e ndjen madje shumë fuqishëm, por sepse ka mësuar se baza më e mirë për një lidhje të thellë seksuale është afërsia mendore dhe emocionale. Prandaj ai nuk flirton në mënyrë të vrazhtë ose të dukshme. Në vend të kësaj, ai të bën pyetje të thella për jetën tënde, përvojat e tua, mënyrën tënde të menduarit. Ai nuk lavdëron vetëm pamjen tënde, por edhe inteligjencën, perspektivën, mënyrën si e sheh botën. Ai kërkon më pak mundësi për të prekur rastësisht dhe më shumë mundësi për t'u lidhur emocionalisht me ty. Shumë gra e keqkuptojnë këtë dhe mendojnë, ai më sheh vetëm si shoqe, do vetëm të flas. Gabim i madh. Kur një burr investon kohë dhe energji për të njohur mendjen dhe zemrën tënde, e bën sepse po vlerëson nëse ja vlen të bashkojë trupin dhe shpirtin me ty. Dallimi është i qartë. Një adoleshent sheh një grua të bukur dhe do menjëherë të flejë me të. Një burr i pjekur sheh një grua magjepsëse dhe dëshiron fillimisht të eksplorojë të gjitha shtresat e kësaj magjepsieje para se ta thellojë lidhjen fizikisht. Prandaj vlen kjo, nëse një burr në të 40-tat e vona, të 50-tat apo 55 të dëgjon për orë të tëra, kërkon mendimin tënd për çështje të rëndësishme, mban mend detaje të vogla nga bisedat tuaja, kjo nuk është bisedë miqësore. Është mënyra e tij e kurthimit, forma e tij e tërheqjes. Për një burr që e di se seksi pa lidhje emocionale mbetet bosh, kjo kërkim i afërsisë mendore është vetë shprehje e tërheqjes seksuale. Është mënyra e tij për të thënë, më pëlqen aq shumë sa dua të di gjithçka për ty përpara se të prej. Dhe këtë duhet ta mbash mend, nëse një burr kërkon në mënyrë të qëndrueshme këtë lidhje të thellë intelektuale dhe emocionale me ty, nëse të bën bashkëbiseduese dhe të besuarën e tij, ai po shfaq shkallën më të lartë të tërheqjes për të cilën është i aftë një burr i pjekur, sepse tërheqje fizike mund të ndiejë çdo burr për çdo grua tërheqëse, por vetëm një burr që ndjen vërtet thellë për ty do të dëshirojë të jetë i lidhur me ty në të gjitha nivelet. Ndoshta, teksa e dëgjon këtë, njeh disa modele në jetën tënde. Ndoshta ka një burr që e ke nënvlerësuar. Ndoshta sinjale që i ke interpretuar gabim. Ndoshta mundësi që i ke lënë të kalojnë, sepse nuk e ke kuptuar se tërheqja mund të shfaqet edhe në mënyrë subtile dhe të rafinuar. Mos u ndje keq për këtë, shumica e grave janë të kushtëzuara të kërkojnë vetëm sinjalet e dukshme, tipike për 20 vjeçaret. Por tani që i di të gjitha këto, ti ke fuqi. Mund të njohësh dëshirën e vërtet kur të del përpara. Dhe kjo i ndryshon të gjitha, vendimet e tua, marrëdhëniet e tua, intimitetin dhe ndjesinë tënde për veten. Sepse kur e di që je vërtet e dëshiruar, e rrezaton këtë siguri në të gjitha fushat e jetës.
Dhe tani ka ardhur çasti ta të zbuloj sinjalin sekret që ta premtova në fillim. Një sinjal që nuk të mashtron kurrë, që nuk mund të falsifikohet dhe që të jep një qartësi të jashtëzakonshme se kur një burr tërhiqet seksualisht nga ti. Këtë sinjal unë e quaj ndryshimi i modelit të gjumit, sepse kur një burr ndjen tërheqje intensive, të vërtet seksuale, ritmi i tij i gjumit ndryshon pavetëdijshëm pavarësisht sa mirë mund të luajë në pjesën tjetër. Kjo ndodh sepse tërheqja seksuale shton prodhimin e dopaminës, noradrenalinës dhe neurokimikateve të tjera që ndikojnë drejt për drejt ritmin cirkadian. Konkretisht do të thotë, ai zgjohet më herët se zakonisht, ka vështirësi të flejë në mbrëmje sepse koka e tij rishfaq pa pushim takimet me ty dhe ëndërron më intensivisht e më gjallërisht. Dhe tani vjen pjesa që mund ta vëzhgosh vetë. Ai është aktiv në orare të pazakonta. Nëse zakonisht fle herët, pa pritur rri zgjuar deri vonë. Nëse zakonisht zgjohet vonë, befas ngrihet herët në mëngjes. Kjo shfaqet edhe në aktivitetin e tij digjital. Pa pritur është online në WhatsApp natën, poston në orare jo tipike në rrjete sociale, u përgjigjet mesazheve në orë kur më parë nuk e bënte kurrë. Kjo nuk është mungesë klasike gjumi nga stresi apo puna. Sistemi i tij nervor thjesht është kaq i aktivizuar nga tërheqja, sa trupi prodhon më shumë energji se zakonisht. Është sikur të qenit i dashuruar të ishte një drogë e trupit, që e fut në një gjendje rritjeje të vigjilencës dhe energjisë. E kam parë këtë qindra herë, burra që zakonisht flen 8 orë, papritur mjaftohen me vetëm 5 a 6 dhe megjithatë ndihen plot energji. Burra që zakonisht nuk nisen pa kafe në mëngjes, papritur zgjohen të kthjellët dhe plot nismë. Dhe shenja më domethënëse, kur të thotë se është zgjuar herët, se mezi ka fjetur ose ka pasur ëndra intensive, nuk e thot me ankesë, por me një energji pothuajse pozitive sikur po e shijon këtë ndryshim. Në vetdia e tij e di që e gjitha lidhet me ty dhe kjo e bën të lumtur. Është sikur organizmi i tij t'i thoshte, kjo grua është aq e rëndësishme, sa ja vlen të rri zgjuar dhe të mendoj për të. Ky sinjal është veçanërisht i fortë, sepse është krejt i pavullnetshëm dhe absolutisht specifik. Një burr mund të shtiret i interesuar, mund të shtiret i përputhshëm, madje mund të shtiret për tërheqje fizike, por nuk mund të shtiret për ndryshimet në modelin e gjumit. Trupi i tij e bën këtë automatikisht kur tërheqja është me të vërtet intensive. Dhe tani pjesa intriguese, kur tërheqja është e ndërsjell, mund ta përjetosh edhe ti të njëjtën gjë. Edhe ti zgjohesh më herët, ke ëndra më të gjalla, je aktive në orare të pazakonta. Këtë unë e quaj sinkronizim cirkadian, një nga shenjat më të thella të përputhshmërisë kimike mes dy njerëzve. Kur dy trupa i përafrojnë pavetëdijshëm ritmet e gjumit, tregon se ata po kërkojnë harmoni në nivel biologjik. Tani që e njeh këtë sinjal sekret, ti ke një mjet jashtëzakonisht të fuqishëm për të dalluar vërtetësinë e tërheqjes mashkullore, sepse shumë çka mund të luhet por jo modelet e gjumit. Por mos harro një gjë, me dije të madhe vjen përgjegjësi e madhe. Mos e përdor këtë dije për të manipuluar ose për të kontrolluar burra. Përdore për të marrë vendime më të mira se ku e investon kohën dhe energjinë. Për të dalluar kur një burr është me të vërtet sinqerisht i interesuar për ty dhe për të mos dyshuar më tek vetja apo për të interpretuar gabim sinjalet e tij. Përdore për të njohur lidhjet e vërteta, që të mos kënaqesh me marrëdhënie sipërfaqësore. Dhe mbi të gjitha, përdore si një kujtesë se ti je një grua magnetike, e dëshiruar, e vlefshme pavarësisht moshës, statusit familjar apo rrethanave të jashtme. Sepse kur një burr i shfaq këto sinjale me ty, ai vetëm sa konfirmon atë që duhet ta dish prej kohësh, se je absolutisht e papërballueshme. Dhe tani vjen hapi vendimtar, si t'u përgjigjesh këtyre sinjaleve. Përgjigjja nuk qëndron te lojrat ose strategjitë e ndërlikuara, por te autenticiteti. Kur njeh se një burr po shfaq këto shenja të pavullnetshme të tërheqjes ndaj teje, qëndro në praninë tënde, në sigurinë tënde, në feminitetin tënd. Mos u përgjigj me pasiguri ose me nevojën për kontroll, por me qetësi dhe hapje.
Lëre ta ndjej se i sheh dhe i vlerëson këto sinjale, pa i vënë në dyshim. Kështu e forcon lidhjen në vend që ta sabotosh, sepse në fund nuk bëhet fjalë ti fitosh të gjithë burrat, por të njohësh ata të duhurit, ata, trupi, zemra dhe shpirti i të cilëve të tregojnë, ti je gruaja që unë vërtet dua. Nëse e zhvillon këtë aftësi, nuk do ta humbësh më kohën me marrëdhënie gjysmake. Përkundrazi, do të përjetosh lidhje magnetike, të sinqerta dhe të thella, që të plotësojnë dhe të rrisin. Dhe kjo, mbretëresha ime, është fuqia e vërtetë, të dish se je e dëshiruar dhe ta përdorësh me vetdije këtë dije për një jetë plot qartësi, pasion dhe autenticitet.